shumë neutralen, pa djavalen, ka diqena maro emisioni je që tane e gjivas të integracia. Ti romani qip, em ti gaji ka një qip. Ka ti gjurnaliska, i ëngjëllushe kosturi, em operatori, ka diqen. I historia e divesesi në dërkomtar. To këto grastonaj, o kongresi romano, shukar dikipe. Do këto grastonaj istalo baro dive ndërkomtar e Roman Diako. O këto grastonaj andi Londra to hila duhe një ashelu efta vardeshu jik, astardilo o jik kongreso e Romengo. Ka isine i Romandia sare e katar o sundar. Qysh në 1973 njëshin ishte mesajji par i 22 shteteve në Londër. Do këto grastonaj ando bresh hila duhe një ashelu efta vardeshu jik, Astardilo o Kongreso Romano, emisi o dive ndërkomtar e Romandiako. Tibari Britania, andi Londra, që ndepës bishuduj tema, saro kato sundal MCRD o je Kongreso Romano, sponsor akale kongreseste i sine i thagarin e Angliaqi. Akale kongreseste nikade 3% o jek i sine ka i Romandia te qardjol ando sundal Samoron. Edujengo isine o himni romano, etrinengo o flago bajraqi romano, epkash isi irangli, botli, epkash isi jeshili kaj si kavela o del e mipu. Otruj apo irota kaj si kavela e romandiako kaj stali putardi saro andosundal. Da o dole diveseste e mbreshende, o ohto grastonaj aqilo jek dive e romandiaqe, kaj te roden em te manxen pe dyzlëqa, sareto tema diza kaj stali romandia. Kaj i Romandia ma te ovela diskriminacja, por te gjalti integracja e vaver populacjasa. A ka lej diveseste ndërkomtar, o minoriteti rom të këto grastonaj, a ka lej bresheste, lelem qërde maj shukar aktivitetja andi bari di stiran. O romaj qërde i këdemonstrimi të baro drom kaj mangle, katora i pe, maj budi kipe e mbutja konkret e Romandia që palalti strategia. Qërde i këshukar demonstrimi parulencar ando vasta. Ishe rutni me lejqe rejnja e organizataci i romni e tjasja raci, vajqerdas a kale kidipeste a mer mangasa a mare dyzlëqa të gjuvla romandikane andi Albani. Dhe ne si gra kemi parta shtushme të bëjmë një tubim paqësor. Andi disë diran, avlile po deshë romna, sarkati disë di Albania. Kajte manxem për dyzlëqa, to lafit të romnako kaj but bresha, narakle për dyzlëqa, da kati strategia kaj nikadas amarora i pe. Asikurak në anakthas jek buti konkreto e romenje, majkati jek buti elementar kajo dyzlëqa e romenje amdi Albania. Oromna asje korak nara kle po losharipe, amare institucionendar, akate mangasa kaj iliamen të dasem të las jek shukar mesajji amare institucionendar. Sarto butja, to sastipe, to qera e mandova vera butja, kaj akate isinam iliamen. Saromandia akale kanesqi, amarora i pe të dyqelamen sarojekotor piro sarto butja, matë quvenaven e matë dristrenamen por të dempe zgodi, matë ven sarbijan le, të dyqenamen soratë den po anglipatje i pe. Ameno Roma në ka qas, karoda sa mare dyz dëgja, em të gjasti integracia sarova vera gjuvla amdi Albania. A ka le kidi peste isi në Romna ili katova vera diza andi Albania. Ka janë le i problematika romani dukani. Mangle kato rajpe, kato institucionja, kato organizate, te pomozhinel a ka le minoritetes. Gratë Rome të gjitha qyteteve të Shqipërisë jemi mbledhur sot këtu. Ameno Romna, që disa edhem akate sarkati Albania. Akale ki dipes të mangasat e das, kajta avlaras amarera i pe. Em o institucionja i problematika Romani e Romengji, i lisaro opinioni publik ga gjikane të gjanel kaj mate ushtadove o dyzlëqa e Romengje amdi Albania. Sosi mate denamen ka i liamen të vas angreto institucionja, të qeras buti sarova vera gjuvla amdi Albania. Edhe unë vi nga komuniteti Romi Levani. Me i synu mjek Romni, Romni ka do Levani fjerë, të qeras i këparakalimi sensibilizues a kale diveseste. Alam, a ka te ka je grupa Romna,
Kajtë vajdasëm të rodas a mare dyzlëqja. Ka marru sot me rastin e... Me avibot, a ka te kajtë anav o kitipe o zorani bero mnako, ka ti diz bera. Mangava ka ilja men të dena me dyzlëqji sa romna romane. Me avava nga mora vata, ta avido ma ka te, ka mave ke drejta mirite punso një vaha, te ta buti, manga mari drejta, te zdo të kino të shkollo njol, te velki shkolla, te tel shkolla, te... Tava panxen me shoven, me qave, bare, të kine tava le kishkolla, ta na tava kushtet e nga vle kishkolla. Akale di vesese ndërkomtar, undilo em Andidis Korça, je kidipe e organizatorinsar Akale di Zache, emi koordinatorka Kati Windipi, ka istali Amare di Zate Korça. Akale kidipeste isine prezint Ilio Sherutno e organizatako Amarodrom Oskender Beliaj, ka ito programi isinelis i tradita o mordipe romandikano Andi Albania. Sër ili kooperacija të zorani pe akale minoritetesje të socialno-ekonomike ka i të gjalti integracija. Amari komuna akale di veseste dhe nas jek shukar informacija e duj e komunitetenje, o do varom e mqibane. Ka i bud qabu ka vajden i kendra komunitare akale duj komunitetenje. O shirut në e komunako Amare Dizako o Sotiraj Filo, Bajqerdas, a kja ka u vedh realiteti Amare Dizate. Projekti parë është projekti ndërtimit të një qëndre komunitare për komunitetin Rom. Është... Mes në mblo shalo ka e ko vedh jek shukar plani strategjika ka le duje komunitetenje, Odova Rom e Mqivano. Diklomo drafti e komunitetengo të integracija. Amen i si amen plani konkret, sar të arsimi, sa stipe, butja e mto qera. Ka të jeke ka qeras, istali këndra e duj komunitetenje, ka ja kale komunitetja në isinelen këndra Bresha, a kale këndrate për mëzhindas o fondacioni unë në dëpë, ka i kovel a kale komunitetenje, ka i të qedem pës organizate, ka i të lenem të den informacja e problemenje, a kale duj e komunitetenje, o do varom e në Shqibano. A kale këndrate të qerem projektja, ka i të për mëzhinel a kale komuniteten, sara kja këndra në undilika në fora amare komunatë. A kja këndra ka ovel maj shukar a kale komunitetenje. A kja të ovel të kurtaripe e më të pëmorzhinel a kale komuniteten. Të një ka vel pëmordipe, tradita, kultura, kajsia a kale komuniteten. Të ovel të problematika socialno-ekonomike, kajsia a kale komuniteten. O shirut në e komunako Andi Korça, o Sotiraj Filo, a kale di veseste, vaqerdas a mare foroste, ka qeras butja, e mi investimja, ka i te ovel jek shukar foro, a kale duj e komunitetenje, ka i bikni na shea, a ka te. Po ashtu projekti rëndësishëm, është projekti që Bashkia e Korçës ka artuar për ndërtimin e një tregu modern. E dujengo projekti istalo ka e mari komuna, ka qere di investimja të foro. Ka i biknena ka le duj komunitetja, o doa Rom e më Qibano, që ka ja këna në esine ase kushti minimal shukara ka le foroste. A mari komuna në esine dha financë ka i të qeredisne a kua foro. A këna i sija me financë allove ka i të qera si këshukar foro a ka le komunitetenje, ka i biknena a ka le foroste, shea, neve, e mpurane. Palal të Kidipe diklej i ekspozita romani tradicional sarto kostumja o butja e visace dhe ne e mo koncerti rom gjilencar tradicional. Andi Korça isine prezent o shërut në Skënder Velia e organizatako Amarodrom. Ka i vajqerdas istalo jek shukar dive ka i ovela saroto sundal. Istalo jek dive ka i romandia të rodel e mte vajdel pi problematika të institucionja amarera i peste. Ka i akale duj komunitetja, Roma e mqibane të gjanti integracja.
Do ta filloja me një mesazh nga një gazetare që e mori si fjalë të urtë, do thosha që dita e romve është bërë si festa e 8 marsit, dita e grave. Është e vërtet kjo, se vetëm atje është aheng dhe muzik. Ne nuk jemi për aheng dhe për muzik. Me kavaqerav sar i jek jurnalist kavaqerda samenxhe, kaj me ledhomla sar i jek vorba godjaver. Odive romantikanon ndërkomtar që vërsajlo sar o 8 masek tirdaraj ka istalo e gjuvelen godive. Samo akale dive seste isjamen muzika gjila e mqelibe. Ili të men vaqerda samenxhe që vërden të maro dive ndërkomtar gjila qelibe samo haremi. Butfora undile bare aktivitetja em hatardile butlove samo e koncertenje i romandiat e gjilavel, nana jakal. Amaro mesajji istalo ka isare o organizate e romandikane ili o vavera organizate të qeren jek relacioni ka të mëngjen për dyzlojqa ka të rajpe andi Albania. Ka i romandiat që dela em nadena amare dyzlojqa palal të strategia em të beshas të ugjaras ka i o shukaripe e romenje të avel ka të baro dhe vel. Gjikaj ma të qardas em të rodas amen asje korak në avela amaro shukaripe të minoriteti e romandikano. Ako va divej istalo ka i amen të rodas em të qeras propaganda, ka i amaro rajpe të diqel ma shukar amare dyzlojqa. Të ovas qëtë mishja e mzorale, kaj të rodas amari integracia, sar i vaver populacia, kaj të gjiras të i bari Europa, o pre-Roma. Saro Dostipe, Andi Albania, o institucionja amarera i peste, të quven pëja kaka të komunitetja ka i silen problemja, nasa mo ka një silen akovadive. Por Sareo Divesa ka istale të bresh të qeren jik bilanci e butjako, ka i te ovel të kurtaripe e familjenje ka istale but qërore. Të denlen projektja akale komuniteten Saro Dovarom e Mqibano, ka i akale komunitetja të oven po pashenti integracia e vaver populaciasar andi Albania. Alam të pandipe amare emisioneste je që tane gjivas të integracia, ti romani qip e im ti gajikani qip, ka i diken i historia e divesjes që ndërkomtar, to këto grastonaj, o kongresi romano, ka ti jurnaliska i Angjëllushe Kosturi e më operatori Gjergji Loshi, shukar dikipe të vavera emisionja. Muajt e vitit e breshes që mase ka. Janar, januara, shkurt, februara, mars, tirdaraj, prill, grastornaj, maj, qershor, bare divaj, korrik, zhulaj, gusht, avgusto, shtator, septembra, tetor, oktobra, nëntor, novembra, dhjetor, decembra,